Ndërkohë, ne do të shkojmë sërish, këtë herë në ambientet për para stadiumit kombëtar i Albania me kolegen Firela Beleshi për kuptuar më shumë çfarë po ndodh aty, a ka ndonjë tifoz edhe pse është ende herës, si duket po ruajnë energjitë për pasdite dhe në mbrëmje, por për të parë konkretisht edhe planin e masave të policisë së shtetit pikërisht për qëndruar pikërisht aty pra përpara dhe rreth stadiumit Air Albania. Përshëndetje Firela. Përshëndetje Klodi, tashmë Arena Kombëtare, stadiumi ku sonte do të luhet dhe finalja europiane e Conference Ligës me skuadrës italiane të Romës dhe asaj holandeze Feyenoord, është duhet themi që është finalja e parë e këtij kompeticioni Conference League, i cili sot pritet të shkruajë historinë një nga dy skuadrat, se cila do të jetë Roma apo Feyenoord që do fitojnë edhe kupën e Conference Ligës. Por përpara se të shkojmë tek ndeshja që është në orën 21:00, duhet themi që Tirana është e blinduar, jo vetëm stadiumi kombëtar Air Albania, që tashmë është rrethuar nga të gjitha anët e saj nga efektiv të policisë dhe do kërkojë edhe ndihmën e operatorit që të japë një pasqyrë të forcave të rinë të cilët janë vendosur në të gjithë perimetrin e arenës kombëtare pikërisht për të ruajtur sigurinë dhe perimetrin e këtij stadiumi ku sonte pritet që të presë mira, duhet themi mira tifoz, jo vetëm ato që do të kanë një biletë që do të shikoj ndeshjen brenda në stadium, por janë të paktën nga të gjitha të dhëna zyrtare, si të policisë, ashtu edhe të autoriteteve të tjera, sot në Tiranë pritet të mbërrinë mbi 70.000 tifoz së bashku të Romës dhe të Feyenoordit për të mparë këtë finale të parë të Conference Ligës. Por vese shikoni që siç janë efektive të policisë të vendosur për gjatë arenës kombëtare, duhet të themi të gjitha efektiv të policisë kanë të gjitha institucionet e vendit, kryeministria apo kryesia e kuvendit, dhe të gjitha institucionet që janë përreth arenës kombëtare pikërisht për të mbrojtur të sigurinë fizike të këtyre ndërtesave. Duhet themi që pas natës së djeshme ku kemi patur dhe përleshje të forcave të tifozëve si të Feyenoordit dhe të Romës me efektive të policisë shqiptare ku kanë mbetur të lënduar rreth 30 persona, me sa duket ditën e sotme do të kemi edhe masa të shtuar dhe vëmendje më të shtuar nga efektive të policisë, por duhet themi që kjo është edhe një finale e parë europiane në Tiranë dhe ndoshta edhe forcat policisë dhe autoritetet shqiptare duhet të krijojnë një eksperiencë për sa i përket përballjes, se ndoshta edhe me huliganë siç i quajnë vet skuadrat e tyre, ata tifozët ekstrem ose tifozët më fanatik, të cilët bëjnë tifo për skuadrat e tyre. Të gjitha rrugët e Tiranës duhet Klodi duhet ta theksoj, janë të bllokuara të paktën rrugët kryesore të kryeqytetit dhe atë vetme që mund të lejon janë këmbësorët, tifozët me bileta, gjithashtu edhe përfaqësuesit e mediave. Pasi të gjithë të tjerë, për të gjithë automjetet e tjera nuk mund të qarkullojnë në Tiranë, të paktën pa përfunduar dhe ndeshja e ditës së sotme që pritet të mbyllet, të pritet për të nisë në orën 21 dhe më pas tifozët do të bëjnë dhe festë tifozët e njerëz nga skuadra e cila pritet së ditën e sotme, natën e sotme dhe të fitojë finalen e parë të Conference League-s, e cila do luhet në kryeqytetin shqiptar, do luhet në Tiranë në arenën kombëtare. Fiorella, faleminderit punë të mbarë, faleminderit për raportimin. Kjo është situata, pra e blinduar Tirana për të shmangur kështu çdo incident mes protagonistëve të kësaj sfide që janë jo vetëm brenda fushës, por edhe në shkallët e stadiumit apo deri tani në rrugët e kryeqytetit, pra të tifozërive. Ndërkaq do të ndjekim